Error komplet. Çka shkataroi bro Hedi? Sepse ky çka shkataroi? Ska lidhje shumë, shumë ska lidhje se shumë qartë. Romeo dal lojtari fort, that's it. Dal lojtari fort, çka lojtari fort? Ku mo zemra? Vetë po loj mo zemër. Çka më është këtë mbrek? Jo, jo. Romeo, lëre si më bëre na. Shef, e ke dalë. Çka tu? Çka të bëj me loj kjo? Ja tash për çfarë sa ai ngjehet e disa keq mbese. O, si jam të bëj me gishta Romeo bre vlla, po si ne tu kuptoni sa to va. Me shpak, s'ka nevoj me lën kur gjo, se këti mu abeti du t'mi atë nuk gishtin. Vazhdo, vazhdo, fute kërë. Që po, e me shfrytzua, me shfrytzua. Fatjan, s'ki nevoj me ndërhy. Po janë ka mërë, kjo problemi, janë që janë të përzi kretë dhe ashtu ke shkuptu. Hynë deja këtu dhe thot kjo kështu ka thënë, hynë a i këtu dhe thot kjo kështu ka thënë. Po kur kemi thënë ne dim brenda sa kena folë dhe kur dolëm Romeo tani unë thua se po ti tha ke shumë mirë që të ja ka zemër kjo ngjeni do kuptu s'ka lidhë plani i Romeos Roza ke ja un vet vendosa me dal nuk më shtini për kush me zar un jam të thon mrapa ç'a ndodhi si ti po ç'a lidhë kisha un ka thënë se nuk kuptoni për kro Romeo apo kupton mrapa o jul mrapa nuk ka lidhje ka zerma nuk ka lidhje plani zonë bona me vet po dashë me folën veç ju, po vin gjithë. Kjo është tjetër gjë. Po dal si do ata jashtë kontroll, pa mos je po. Ti s'ka lidhje as deja, as njëon as shiko. Ai ai u hidhruaj. Romeo pa pik lidhjes. Çi mendoj që ti e kishe bë. E thjesht. Çi mendoj që e kishe bë. Vesh ti s'e dal jashtë, mëse kishe diskutuar kë punë. Unë i bëj qefin tjerëve, një sekund, Fatjan, nuk do flasësh me gjëra mirë mirë qëna. Nëse piva zdo ashtu, më mirë mos më falë fare dhe nuk të flasë dhe i mirë shumë në remë, ok? Ok. Hajë, mirë pafsh. Unë nuk i bëj qefin asë në Rio, Fatjan. Mirë pafsh. Nuk i bëj qefin asë në Rio, edhe thash tre herë që zdoja, isha e qakër disur në atë moment, edhe ti të shqipon, bje mu pra për këtë punë. Si të dush, qiko, këto presionet, këtë arogansë, po e bo me një rion e gabuar. Bo, qatë të dush. Nuk e kape, po të them, sinqerisht, e dëmtove gjithë atë që fitove. Zëmra, Vesa, je super gocë e mirë, zëmra, je flori. Kajt, mos merë, mos të fryrë njerëzit, kemi e ndimi të në qërdinë. Jeni tu e deviju komplet. Unë po të bëj prapë për të kukur. Kajt, nuk ishte lidhje. Kota një të fryrë të gjithë, zëmra, Se nominum kemi me qërë këtu, se duon të influensoj. Dikur, his ka lidhje. Mos kujto shok të vrezë. Edhe, se ku pa lidhje, se në shumë pa mërzitë. E thash, ulin nervat. Se përgjit, po të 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 përgjit, po